Një krye protagonisti ju dhe beskush është ky Zoki? E ke At, identifikuar? unë e kam identifiku para disa ditësh, e kam lexu një, një libër që e ka shkruaj, dhe duke i lexuar kompetencat që ka pasaj, edhe në Kosovë, edhe në Beograd, ka menu që është personit që të cilin e kanë quajtur Zoki. Edhe e kam dërgu fotografin nga kopertinat e librit, ja kam dërgu një personi i cili ka pas e kanë lut dhe janë përpjek me e qut me bota kim me mu, ose në Itali, ose në Gjermani, por ka, i kanë thënë që në Zvicër jo, me i denë që me më kidnapu, sepse Udba ka vonë veprimet të tila shumë herë. Ka kidnapu emigrant, është e njoftun për atë punë, jo vetëm ata, po edhe shërbimet tjera. Po fletë me inicialet se ne. Ke? A, nuk mund të them emnin, nuk mund të them emnin, por kjo ka qenë e vërteta, dhe ajmë ka rezultu që është Zoran Mijatović, ish shefi qendrës së Udbës numër 1 në Beograd, ish i dërgumi i Federatës Jugoslave atëherë, qaja që ka qenë vitin 91-92, që ka vepru në Kosovë, kryesisht ka mbulu Ferizajn edhe Prizrenin, që të zonën Shtimjen, ku dhjo në Brezovicën, këtë pjesë, po e them nga to që kam lexu në librin e ti. Dhe pastaj është emnu si shef i BIA-s për hetimet ndaj UÇK-s. Të më thonë, akoma funksional, për gjithë sa i ka botuar një libër? Tani, ai po flet me siguri për që, librin që e diskutua ma herët. Me siguri që gjallë është, por nuk e dija punona, është në pensiona, unë se di tani. Këto janë disa prej tentime, po ajo çfarë na bën përshtypje kur janë të përmendur me emra, në fakt me iniciale shumë të involvuar, sidomos pas lufte, dikun thoni citoj angazhimi i dytë nga Pia dhe Llapi me iniciale krejt urdhëruar nga shokët e mi për cilët kam ngrënë bukë me ta. Po flas për pas lufte, si shpjegoni këtë, dhe keni mundësi të ne apni një sëri pak matutje me që na keni përëmtuar për opinionit publik? Tani nuk është e letë për të thënë të gjitha, por është e vërtet që ne kemi kemi pas një përqamje mrena LPK-s gjatë luftës, dhe ato përqamje kanë qenë të reflektuara edhe në teren. Por pas lufte, ka pas akuzat të llojeve të ndryshme, kundër meje, kryesisht, të cilat janë botu edhe në mediumet Kosovës, bile edhe janë marrë edhe nga shërbimet të ndryshme të jashtme, të cilat janë botu qofshin si raporte, qofshin si falsifikim të njerëzve të veçantë të cilët kanë njoft gjuhën dhe kanë botu si raporte të BND, si raporte të KFOR-it, ku dhjo në ato. Por, kanë qenë disa përpjekje për të më likvidu. Unë i di njerëzit, i di porositësit, i di kush ka pas me ekzekutu, dhe unë mendoj që kryesoria ka qenë me ufshet disa të vërteta që unë i di, ose me ufshet roli në qështë që kanë bojnë me të arriturat në Kosovë. Qëtër se me thonë që i kom pas dikuj bërqë personalisht, që e kam damtu diken në Kosovë, unë jam dakord.
Por nuk ka pas, nuk ka aso raste që s'munë të kërkush me thënë që kam dëmtu jo një njeri, po as ken, heq. Gazetën Demos mund të ndiqni edhe në kanalin në YouTube.